shumë herë se gluha jonë. Mbri pak kokën, mbri pak. Ap, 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 ap. Kështë gjo të të ndiglume, nëse shkru me shenjë. Dhe pak, dhe pak, dhe pak, dhe pak. Bukur. Se dashnin nëse botë e sanë, desha me dedignua, për sa muaj ta mediton, me zbrit pak mendin aty, që ndiglojmë. O, më do kryutë. Afro, afro, afro. E vështirë ti e shqiptarë, a? A ke? A shqipë është kja? Me shari gjatë rizukut. A da ilje me shore ka shtu shto. Ik, hake, ik, pusho. Ik, fli. Po iki, po iki, po. Qatë diploma, po manën shumë të marrë me biti. Po sigurisht. Hajde. Por dra. Ah, faleminderit, faleminderit shumë. Dhe gëzuar ditë në ushtris. Ah. Faleminderit shumë. Ah. Faleminderit shumë. A shumë këna hek për këtë ditë. Mirë, mos kaj, mos kaj. Tani, ma bërë që kështë shqiponjën të hatë keqen. Po, që... Ja, ja është meduz. Shqiponjën. Shqiponjën. Fute e kishtin, fute, fute. Këtheu ja, tani? Bravo, si bënari ju? Oh! Bukur, vazhdo, vazhdo. Harim diret. O, është mirë, thash. Ju pash aty, thash dhe pak ma qash. Thash pak ma kni. O, është mirë. Hajtë mirë, është le, fajnë diri. Sa duhet? Jo, thash krejt jemi 0-0, fajnë diri. Okej, okay, tam. Hajtë thash ta dekorojmë krejt edhe ju vish për para, që shumë se për mas ta një krejt klar. Hajtë edhe te. Qa përna këqyra, s'përna një, a? Ka i një njës për kështa. Unë jëmë Sasa dhe këta jënë tatarukat e me, okej? Okay? Glas pak, këqyrë seri? Qaj të do është, falj. Vish pak. Zemër! Zemër! A i të mni! Së është ti për e ga du të me thirë me telefon. Harova që s'këm pare. Zemër! Shko njësja punës më banak atje! Se ta shte kime punu prej sotit atje, okej? Okay? Bye, baby! A jetu e po ashtë pak femne, hej, si aeroplan, 2 metra femne, do më thonë një kom e ka komplet sa one, okej? Okay? Edhe, qa po donë me më thonë? A po më lenë qëtë tarë se më të e dekoru, bredin, hajtë më së pengo. A do më thonë, ti këtu i e shefi edhe kishë one qa du bëj, a? Okej, okej, okej? Qa i të dosh? Qa i qa më të dosh, po du me qitë haraqë sot, do më thonë tata rrugën e ki për qa cemë këtu, edhe nëse nuk ja e paret, thënë mi distat, okay? E, oj qurë, onë jo menagjere kësaj bëfez, lem rahat të aboj punën tem. Shefi do me thona, okej, veç, a e dinti që edhe one e kry punën tem, vi këto dhe të hupi mështerit, se hupi për mi tavolin të shysh, edhe janë si kënoj kong të kafeve dhe këcej. A peten, edhe e lidhi një kek qëto dhe veç në mënyrë provokative që zgotën kry që atë dush bëj, okej? A po mlen tash rahat, edhe mos i rej qika që i kerej, shka që t'ja ka një pije edhe lem mu rahat. Qëri që apo të tam, jo 50% aksioneve, po 70%, për ndryshe ta të ke të përvjen, okej? Okay? Shama rrugën. Ajë, ta të ke! Keqe ke një bu kri, leje kri. A me fillu? Jam sy e vesh. E pa, ndërta? E pa, ndërta. Po, a? Po, më duhet, jo, më duhet një gjys, ndre. E pa, ndërta, i me, vë kokën, në gjoksin, të ndë, e ta tani për plasem të këtë koka e të një tjetërit. Inshallah. Përse, shko të kryjnë e punë që tënë? O, jo, jo, është kënesi. Ha. Po më duhet një gjysëm... Kile viqi. Viqi. Po shumë gjështë të vjerë. Po? Shri gjeta të orës, dorës... Sa po orë, be? Po, po? Tu... Aha, paso doble, jebi. Po? Je, tut, je, shtyn, kalim, kalimt... Arët.
në ditë të rëpirtat Tiranës. Tiranëse. Po. Mirë, mjafton. A tu në vënë, mos e ku ka e lirë. Se. Kotë këshu një pyetje. A i ke idin, sa më të vogël, si për çfarë flet autori? Jo, type. Jo. Për shumë, kur thotë, e pa ëndër ta ime, ha? Me çfarë të ndjeson? Ku thotë? Ke kasodhja, lartë malë. Tek poezia, pra? Aha. Jebe, a di që është i bjen atë? Se gabimi ke atë pi bjen ta ndërta. E jetë ndërta. Që është atë? Qfar është ndërta? Pa din kërë i thu shokët e dosta, shto? Pa. Jo, bjen se nuk është kjo. I pa ndër do të thotë ku nuk e ndra. Ka mundësi, ka mundësi. Jo ka mundësi, kështu është. Për shambull, bjonë se, ty qëfar të bëmë për shqipjen jetë? Bifteko. Po tjetër? Qërë me qëllu edhe pak së gjukë të mirë, a rrëmë që nuk shumë 5 gjukë, veç pak djekës. Po në një tjetër për shumë që nuk ka lidhe me ushqimën? Na jok, në nëzit. Kuptaj, kuptaj. Bjonëse, e të si është puna, gjithë se cilin nga ne ka një dëshirë njëtë, ka një synim, a? Ka një inspirat, e jotja cila është, për shumë. Përsërish, të kësha lutë, mos mi bë pytje të kalla blakë që mi bën 7-8 pytje. Bëma njën njëtë përgjigjë nga menerën që ato. Për shumë, qëfar bën ti gjatë një ditë të caktuar? Sa në tybe veç kotë, na. Po për shumë, nuk të vjen keqë për kohën që ikën? Ja. Koha që ikën dhe nuk kthehet më. Ja. Po shprehen që koha është e mpret sa teu një shpatë, ke dëgjuar? Ja. Duhet bësh diçka për jetën tënde, Beyoncé. Nuk mund të flesh të rjetën. Tensionin e kam shumë tërt. Çata komunsi që do merr xhumi. Apo e di pse? Ha? Sepse ti nuk merresh me aktivitet fizik. Pse nuk regjistrosh një kurs noti, për shumë? Ja, vëse larkë, më shumë. Kush larkë? Sërish, pse pëpon bënë që si pyjtje, s'po të marrë vesh. Sepse i bërë si s'fun gjerë. Duhet gjesh atë gjën e gjallë, që të heqë të tepër tënë. Fli, Dardani, fli. Fli, delja i në zezë. Fli një ti dhe bifteku. I vogli në nësë. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Pak, ma djetë. Mirë. Gënë shka pjetë. Produktet. Këtë shpenzohen me shku krejt mi manë Gjakob. Për shemëll, sosët kafja me shku mi manë Gjakob. Sosën lëngjët me shku mi manë Gjakob. Sosët mishi me shku mi manë Gjakob. Sosën pijet me shku mi manë Gjakob. E bëni me rëndë, shkënin Gjakob, edhe e shini fakt qytetin edhe bëni selfie. Me që një qashtë. Po, pse bashkë në Gjakob? Për qëtë mullarit. Profesor mëre, edhe në Prishtin ko, po drumet pijeve, bile edhe në Ferizajki. Që po është zotën, dhe me këtë, se pas kem ditë që ka, që shopën pëmë, të mësë në kodë, të mësë në dhute e parë, mësë ma bonë, daka, është biznis jam, unë e di ku do të më shku mi marë materialin. Edhe shopën pëmë, ka persona me qëllimet këqia, nën grata, me bu me arë, ta, tu, me njëherë, që, për shambull, A mi emra të qëtë në personë? Nuk ka emra me përmend, as emrin zbon këtu mja përmend ati. Shploja ftyrën, edhe bënja procedurën. Hekja ato të tjetërën krejtë. Qashtu. Po që i zoti me ardhë këtu, me qëllimet e veta që i ka, i prek një alarmat vinjës i a speciale prej Gjakovës me alarma për 12 minuta a gjithë. Shka ki më shka drejshin ki, shka ki! Sëmë gjithë pa ditë. Qipa, kis. Alis! Pse nuk e lem babën ta me hi këtu? Shpirë t'ja zë sërbë nërë. Jënë do senë.
ku trita shi në atëpesh? Na i dala verë me fabrikën e qeliku, ta? Po, jo, dhe nërsy të këmive, krejtë sana të i pori, në përshë? Bobi, ja, vëlla, bënë shumë probleme, djena ka nërë policia. Kohit ken? Italian. Ha, ani? I mërën një kompjuter, një laptop e dhe qëropa. Ah, qëropat i kanë mërë mja bu analizat. Kimbo. A, shpirti e që sërbë nërë. Kisha adaptu shpirti jam po vonë, marë ta që kim mësu ato traditat i kim. A përte marë në gjithë papi shbis? Jo, se jam dit. Dit? A ta zini ka qeka i qurë. Haj, haj, që ishë jini bon? Eto! Ha, që ishë kalove? Zorish, ra. Ja, zorish. Edhe ma tha diagnozën. Qyqy, qka duli me? Ljop! Po tha dhe truni jo këta nuk funksionon ma shumë se i ljopes. E që zhunive ti? Për qka? E që po një mërana ma, haj! Heto, shetë të bube? Që ve përbërë të të me i në test? Po ti shtive të sa dole, be o t'i gjallë. A po brej, po që ta shumë ramen që ku marrua adaptere. Po, që ke adaptere jetës e? Hajde, shtetare, hajde. Ha! Po, eto. Ha? Që ki për lëvim këtë po blokon qesh, ja ke njës mi haru se jendet? Ja bre qepshe, fort mira, se së më kishku menje mu. Po, a, të kishku menje bjefteke, së për harranat e mi qitë sas, ha? A, dite me milu gina, ha? Halo, fshë mirë. I ka i gje vete? Jara qine. Ja shko veta? Po. Një farsha i pisha i pat mit një djetë saraj ato ja, dhe që i ka gjujtën... Shajp qo pëna, gjelt haullës e kam. Shqe... E kit Jasmin Gumazhin shkarashtin ku fijat e me të dishin? Shajp e ka gjelt meqës. Zushe, ato, oqeanike ndërdoan nga sedimentore, fidi sedimentet, rak, ndohen nga lovat jastekore, dhe i kemi përsëri ato dojkat paralele. Tak, edhe i kemi gabrot mosive. Drejq. Ndani një pyetje kam. Pse nuk e bërë ti profesori gjeografisë? Aj ty bezushe në më pas shku menja për këtë punë. Ti e kupton që je lindur për profesori gjeografie? Po ja bezushe, s'më di se ty qysh po thujnë s'ka perspektivë të na, se i kësha hi po ty be. Perspektiva është rroga jote, Xhan. Që asë kështu së më ka shku menja. Qëfar në ndush ka thonë? Ja, më së më gushta se na ma shumë këna pos temat lira. Kaj herë këna folë për lap, kaj herë për podijem, naj herë për gollak, që aty e nëse. Urime, që sot e tutje, je profesor gjeografie. Falim njëse. Urime. A di që apëm jenë mirë, që hera por njëtën tem që dull dikush me ma zbulu talentin që e koma. Se gjeografin e du, e kom si të familjes me po, si vlo, e pufi. Zemrë, vogël, mere. Pas kam bërë një gabim, ta kam bërë të historisë. Hajte bazushem rotja që aty, me rëndësi na dy e dim që kjo është për gjeografi. Urime. Falim njëse. Kur kime shku në Tiranë? Ku? Tiranë, kjo në ato në tunelit. Nesër. A, nesër. A, për e merë, ne a që do djath pele Alfredi Belemer stacion, se veq e me zenona vete ko ma e silin pi del ka jarë furnë kurisi e i bon hajrët në gratis. Djath pele, a? Pa. Po, qokolat gomarit ke? Po, nuk mund të pëtës!
zot. Ha? Ja, ja, nuk e besoj se e marrë dot Ramirez, se ke parasysh qelbet ato buzi, nuk jam tipi, e kupton? Ja, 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 zumshe, ky është ketë ndryshe, ky nuk bëhet ashtu. Ky bëhet pe e morëm pelën e caft, pa ja nis me hongër krymi, ja fresëm gumën rap, e morëm e shtime një kavarmas. E tja rosëm pa kufëll, do të kushtë vos, ja grim do kjep, edhe ta nej qesëm kësi plungën tomlet, e lom që ashtu me nejtë. Kur t'ja njës me u kilb që t'i gjithë hund në tokë, qatër e qilëm edhe e morëm qatër është i gatë shumë kë. Ka njerë që e lynë bukën me to, ka njerë që e përdorin që është. Ti si e përdorin? Une? Ha? Une, ja, une, ja, më për më e se që është unë a jarë se ja, thmi, thmi ve po, ja lynë bukën, ka njerë e honë, raf, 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 ish mja po foqet, na. Ik, ik, mere, iqe, iqe dhe ik, ik. Nuk merë si shakon. Ja, jo, jo, vazhdo. Hajde, se ja qoj vetë mas nikone. Hajde, me dit mirë. Ujë të edo, piti. Më mirë dita. Unë e më të huqka. Pa? Kur qene? Nuk o hiq me rëndësi kush jam. Unë e ku ma orë të qëtash, ju e dini. Jo, është me rëndësi, sepse unë duhet a di kush jeni ju. Vet jam. A është jo shkolla e ke Shqiptarijës, a? Po. Po? Po. Ku a Shkupi? Ku a Kumanova? Ku a Dibra? Kërqova? Ku janë këtë? Zaranda? Ka thëmë, ku janë? Ku janë? Po, atje ku kanë qënë zemër. Kështë në tonë? E para në fundi që më thu zemër. E para në fundi që më thu, se më nukë që jetë ma hongër. Bo, para 4 jave, i ku më tha, e ndha këto dhe para të dhash, asë një telefon nuk më ka bo, thamë, po, hajtë se në të thirëna, asë një telefon nuk më ka bo, asë me më kalëzu, shko, hajde, hiqish, atë zirë, besë që të shpizve për parë, për parasive nuk jam të mujtë një dalë, hiqish, atë më vejtin, atë kam pranu në fakultet, po, më kam pranu në fakultet, asë një telefon nuk më ka bo, asë kur gjo hiqish. Folë qëta është ti? Ha, unë në emër të kolegjit ose Amir ju kërkoj falje. Nuk është këmë më kërku, hiqë falje. Nuk është këmë të tamë pash, familjen që shmazosë që këtë punë, barë haqjikës nuk jam të mujtë për paraftejrës me i dalë. Folë qëta është ti? Atëherë unë do të provoj të regjuar... Ua, nuk ka nevoj hiqë ka me provu veç në kalzonë. Oke pranu edhe pikë. Folë qëta është ti? Do të mundohem me... Hiq më sumurë. Hiq nuk ka pun kjo me kopaq. Veç e sos këtë punën e në qaq. Po, folë qëta është ti. Dekord. Ua, sa dite bukur, rë? Qëfar dite zi ma keni bo, hiq. Kun i far ditëm jam të po, hiq. Kun zi parasive ma keni bo. Folë qëta është ti. Digja, këtu në shkollë ka shumë vajzat bukurë. Ti mund dalësh me to të shoqërohesh, njihesh mirë. Ti ke aplikuar për student apo për profesor? Për të dija ku më apliku. Për student. Emri? Zemërla. Zemërla. Sa emri i bukur? Kush ta ka dhënë? Vetëm. Zemërla. Ah, e gjeta emrin tuaj. Pra, që sot, zyrtarisht, je student i kolegjit ose Amir. Dhe me thonë, usos kjo punë. Pa. E, falim dhe hirë që... Unë e këtu jam. Studentat shkajnë i Gjakovës da i këtë bëni onë, këtë ta që e shka menë si në onën qëtër. Kësha s'ka studentat Gjakovës i qa? Fësha gjeneratën. Nësi mosh me i kafet, dejnë fond dhe i këtë më qitë minus fila. Ko mëre që unë nuk di me qitë kafe! Edhe kape pini kafes 2000 bo, ti edhin që shkursen, edhe majoneza për mi tavulli nga mëzgë bëma milion, sa ka të Maria i qojnë, në vatë unë që shve i qojnë. Falë, apo në vërës si presë s'kom para, sot. Shpirti profesorit, qështë edhe një herë? S'kom para, apo në vërës si sot, se nuk kam.
E kina bo më një farmar veshje më universitetin mes më shita sa ta që bo pas në mes më javërsi se nuk ish bas kërë problemi. A më shika të... A po më rëpat pa u se shumë ka një unë kënë borë mu kanë bo! Po të që trash më i sa dole me du gënjë! Borë mu kanë bo kom, da të shkëm ish pakëm shumë. Shko që u qelë shë varë, qelë shumë. Prof, që apë ban këto? Miss Diaspora, a hi ato halë? A i dinte që unë e kom fujnë me drejtori me mojë tonë e këtë bife? A në shabën kardzën mu? Po të kardzën se pesho që e pas ke ozërpu këtë bifejnë. Ozërpu? E pes, a? Po e pes. Që po është zërë, në shabën s'ka ndodhë mra, pas s'ka ndryshu havoje në isën pejon të pare Gjakovarve me pas të kolla. A di me qikë si ju dejt dje vërdin jo në Gjakov me ngutë s'pem në me posht lajfa. U bone tashtë ja, edhe kur e thirë t'i arpënjojnë me bujt njëherë, kur? Ani, pra mire më vashma për këtë punë për fejsë. Ha, për më kërcinën, ha, që është mirë t'i bujt. Ej! Halo, numër në volës e ka ma pëndin ajo! Ma co! Që poshë zëtën, përshë ka të nërë në bujtë. Hajtë edhe pak e së hamburgira, kanoqe, lonqe, pije, kafe, hajtë edhe pak patatet në grota, hajtë, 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 hajtë. Nuk je aft për profesor. Shanca s'ka. Si ta bëjmë? Muje ndohet pa qeter me netën profesor. Po studentët qëfar të bëjnë apo të vrasin vetën? Që këtë gjakë më zunën? A pëtëm? Shtema be një diplom gjate. Nuk mundem. Po bëllum një difit. Për atë Zeus nuk mundem. Shtema be një gjës shqipe ke shqipe në etën, a fullë mirë? Pa. Nuk bën, nuk jeni për diploma. Nuk jeni. Nuk jeni për diploma, për të detektiv fjallën asun? Sinqerisht, ja. Kësherë që shpja përmë qësaj pune. Unë e tije, ta japë një hedije. Qa është hedije? Hedije është rëdhat. Dhurat? Rëdhat, te rëdhat, unë dhurat, ditën e mirë. Edhe pekrim që këtë punë, se muje më duhet diploma me marë në Bazel. Vjen keq, nuk bëm. Duhet a meritoni diplomën. Ane be, hajte, bëma do një pitje, shado. Dakord. Qëfar është apendisiti akut? Ja s'di. Ti? Apareksiti akut... Apareksiti akut të më dhonën është gjendje shë manifestuhet kur të frimëzimin e elektrocitave me... Mësë më qënë. Me gjera... ventilimi i frimëzim... Vazhdoj, që mëri? Nuk di pashanire nuk... O të gjallë! Si për shembol, dajne haltung, tas kujnë is jetës gemacht has, dajne ausbildung. Mosë më të verkehrë. Dajne ausbildung, dajne... alles was du im dajne leben gemacht has, ka të bëj me qëto shajke thonë ti, se mu kam përzi pak Gjermanishtja me Shqipën. Po se kje, do me thonë është kupi vogël atje në Zhvicër. Vjen keq, por nuk mundem, nuk kam shfarë bëj. Qërë mësi? Po? Shë për shef? Veç kërë mjera. Gjamat e syzeve. Qeter? Do putemi, apër e buzën. Bete, bëma një diplomë që atëra. Bëma një diplomë ose bë keshk. A dishe bje keshk? Mirë. Bënja qapit një diplomë se i vinë për shkolla gjë në Bazel. Mirë pra, dakord. Në qofë se do një diplom, do të kërceni një vals, por shumë afer njëri tjetrit, sa të ndjeni frymarrjen e njëri tjetrit. Qo? Qesh mu prekë? Ma dje, dua që të venite një të balzim. E keni presysh kur bësht një trupi vetëm? Qo? Mirë, nga pëcemi, a më du me ndia gje printerin të punue. Nga dy diploma se cili? Që për të kërina? Qishme pa muzika? Po, pa muzikë. Dhe mos arroni, dua të dgjoj frymarrjen tuaj. Gati zogza? Ajde, zogza. Më këto, ama dorë. Qishas për puthme? Që për dorën dhe ma përkuat, ma kështë të nga të. Mos ma vratë që ka qënë gatë, pe? Po kjo për një ma vitë. Edhe mos më katë ngojë. Qisha ngojën të gatë, ne? Që bele ma kesh drangua. Po, vesh ti marrë me kështo diploma se harrojm t'ibe. Anime... Apo knojme? Knojme të rikoj? Shumë i knojme se... Një kjare? Pa.
E mirë, e na vim për se vingje. Një qare, një qare, kalma një cigare, cigarja s'po me pi. Ma që ku milion dorë, të vështë që më nëzipë bune. Një lere, një një, që ka të një send? Kur që ati be këtë në tjetëra? Ajo ku më kanë asojlë, të be. Kja shka gara gjepe, por nuk ish ati? Shepe të fullën, pa. Ku kanë mujtë be më kunën ata? Këtë i? A, që për diko jenë. A diko janë shku. E kam bua këtë vodën zinët. Sha i betu vodën, a? Vodën? Vodën e u rritë ma atin, ati që buaj. Ju ka rritë meni, e kam bua, ke haqgje ka bua, vet. Vodën? Ke papihja që ka nukën, me dhëmë. Që për jesë be, pak, a? Po që ishbe mas mos be që dëdit s'kon flejten. Ja, e bere vetet masa. Sdi për të shasjo mirë dhe jëmë të tutën, a? Mërë, ti kënë edhe ma i gotë. Uaj, da të shkjep cëllë edhe një... A një t'i bosa gjinja i qetri, ta? Puh! Mosë në pre. I që bluzat? I që bluzat? I që? Jepi? A ke bërë që bluz? A ke një tondën? Shobu! Më ka marë mullën! Ta ka marë mullën? Ani pëse s'pim shën? Zgudzoj së t'joj! Kur zopra ku më lëmë bëj? Haaa, shka t'ka thonë? Qysh me ti me thonë kështu t'ja di qika t'punja je? A din qysh... Bëvajt këtë drenicën e ka rrej ku kuni vogël? Mëshoj! Qash! Hajte pruf më së bëjt që shto. Dik, pre? Po hajt lem bile që të mbanak funoj. Be pse pas ke me punu ti mbanak? Hajt gjoma një arsye që me punu ti këtu mbanak për zotan. A ti shabon, hajt gjeni fatur që ki pagu në Gjakova mu. Bile dejnë 300 euro, bima këtu, mas e i muj me full në dy. A një fatur, tha unë s'dia s'ka i bje në Gjakova, si këmroa nina i herë. A jo, a? Ka mullore e kiran e herë? Jo, si këmbra. Që shë për të thëmë, ik për këtu hit se gjithë kjo punë edhe nuk muna më marrë me ty, ik ati. Shka ki, shka treqin ki, shka ka thëmë. Zonë kësë, prof! A shku gjithë me zonë kësë, nuk pëtë lojnë shpitë honë me zonë kësë? Se mërë, shabohë, të të mikno që të dejnë të atë që. Prof! Që rëbre janë kam i këthejnë prapë se pëthëjnë shumë të shkurë të ekspresot. Po? Shtu të një qikatë. Mërë, mërë, mërë. Ajni mirë. Qaj. Së shpirë të të profesorit. A pëtini jo ajo që u shrejtu në aftat puna? A pëti sankcione që ka shtrangu Amerika Turkina? A pëti ajo rruga që është? Po, po, këra një. E, ka qajo rruga? Vjen që kjo kafe. U bot ju me më kalëzu mu këtu jo espresso të shkurt, ajo të gata, ajo adhe e këtaj. Dedja për të këtë këtë që espresso të jenë tranjën. Okej, okay, amona se pakur. Se përgun? Ju që, a i paguni? Po, po, profesor. Shpirtat e profesorit. Kaj, a i paguni? Ti, vajz, që unë kom njëherë? Shka është kjo bluz me vetë mjeni këto, a përdo këtë të maske në bala? Me, me, me. A petë kosë për përna? Ja, ta shë e këmë bodë gjë veç, o, gishtat e kombe milpia. Shokë ta o brëmë. Që poshë zëfën, ka do marja, ku me di që fa likurë, ko... Krokodilit e telefonit e... Ndokët, i pas ka upe kefti. Ajde... Mirë dita.
O, bambea, këtu po punaj shë, a? Fëll, fëll, qka pëtën? He, o majmën, më susil këtu kesh me pacienta se t'lajmëroj, në drejtorit t'lajmëroj. Plus e kam një shoqe që punën këtu e ka jam një saranda. Fëll, pacient, qka pëtën? Nga, unë e kam një halë. Edhe, ajo më qoj këtu se ajo është lidh me kabla, po kuptan, me akumulator se nuk po mundet mirë me marë frym. Edhe ajo kish mujt me ardhë këtu, po t'kish ardhë këtu ju kish qitë të lashe, edhe më qoj mundë, me thonë këtu. E ka një qenë, edhe aj qenë e ka emrin Qako. Po aja ka hongër kablat e internetit, paramenoj edhe kalon grujën pa televizor pa sen. Edhe ajo më qoj mu këtu dhe qa me bu. A ma emrin? Sasa Pireva Ljubonja. O, jo toni në i qurë, halës. Tu nuk e di që që ka emrin se na e thirim halë, po më në i dikush e thirë datë. Po në thirë edhe vetër. Ej, o ti njeri, unë me njësa halën e kam i thirë në për telefona këtu mesim të nditën. Po thirë, thujle të arisatët më dimin. Aha, okej. Okay. Rete që pak. Alo, halë. Oj qurë, në gamë vesh pak. Po thë të ristartoj e modemin. Qa me bu? O thujli ta hek për rrymë edhe me ta shtenë prapë. Po thët, hek e për rrymës edhe shtenë e prapë, okej? Okay? Mhm, mhm. Alo? Alo, hal? Kjo është hala e madhe, abden hajo kanda, ajde hala madhe, ajde hyn... Abden, nuk është kjo hala madhe, se ajo mëti i kanë gjitë, kjo është hala që hen lodën. Alo? Oj hal, oj qurë! Mëre më se ka hek pirrymës vetën kjo, ka bëne vetë, edhe i kanë gjitë anaj sen. U zotë, së normal kjo. Hej, fotja sajna, a ki bre një mbushje elektronike me maqu? A ma numrin? Numrin të ma? Ja, nuk e di, vranë për që e di unë e qështë kam numrin. Qo e, qo se një qimë puni kam? Bambe, a tu ka bu marak me dalë pi punës a? Fëqore që tashte. Që shërro, që kushtë të kaka? Po e ka, po e ka! Qëtë? Qabota o lëtha, që shka lut? Qërme që shka lut? Kune e shloj fërse t'i kjerën për para atë? Dokumentat! Qysh, asë një fjallë, plus fëllëshë gjithë shka atu, jo, ne, jo, knej. O, heq asë një zonë, o ti djallë, asë një zonë. Ti u bona aty me mojtë pishtarin e degenerimit. A din që i hyqmeti e zë lepri me ka? Cën lepe? Në bardin behet? Jo, s'pe di isha rrët. Shta që në bëllo hejt? Qysh? Lepri me lepri në të ve, vesh gjatin, ndezi, lepër u shi të bë, o hejt. Lepri me lepri, begi lepër, lepër mo. Ky qysh mi ka hapë sytë, futi për të thëm elefant. Jo, rrët, jo, pe di ju në lepër si lepër. Po, qatë lofin që thëm e kërë diçka, që do s'me marrë vesh? Alio, ba, lese në bon e horë, por zotin. O, lana edhe se pun të urion e këtë fale. Një me? Pa më botë mu që kështu i nga rosë ma qështë i rrugën. Po ti pse s'fal që allu më që me kalzuti, kalzani e? Po ju por që i kënë disponim, thash hajtë bëja i gore pak me juve të jetë. Gili, o e, qa ki mëre? Qa ve po kështë? Mirë dita. Më falni a i një u me Talbao? Po. E pash që keni pas shpalli e konkurs për punëtore, treja erda me konkuru, më falj, a ma në qëtu intervistat më zbëj zhvurë? E për kone kiti? Për vetit e? Pa, dhe me sa të uzoj? Po, ti, qëre, mu ti për shumë më karoa me shku me halat e mija të spitali, se ato gjithmon smunta, gjithmon tu i bajta, era ne herkne, edhe unë i kum pa me syte me qysh jepët injekcijat, qysh jepët infuzioni, qysh jepët fryma artificiale, i di do me thonë krejt që to sene që ka kanë bojnë me mjekësin familjare. A mozoj neve në avjë këntorë që dinë për unë me hekur? O, unë e vesh ta shti kryt njëherë, dikon ta marrë një rogë, ta një jabujna në ati qështë të shpërë. A bezoj, amo, po mdogë është që nuk i e pashe profilit që më nuk kryt neve punë. Qështë përmenon, po më fendon, a? Po më fendon, pëse jo më fendon ti, përmenon që unë nuk di kur gjoha?
Hej, une tepër shumë luftoj për femna edhe tepër shumë luftoj për gjinin të. Unë jam e fortë edhe çka do të bëj, do të thonë une i lypi drejtat e mia. Keni shpall konkurs që tash pranojmë në punë, okay? O, s'o problem, veç bëndë atë njëve që më më nështë. Zëtë, zëtë jashtë bëdollën, zëtë jashtë. Do me thonë, për njëfshe bashkë shortin të më hetemi, na? O majmon, o majmon, s'po të vjenë më marë më reton ditën të pi qaja të luj domino këto. A fmi t'i kelon pa tomëll të shpia. Marë do të me të ardhë, a edin që hera e pare dhe fundit është që ti del për shpis pa më vetë mu, okej? Okay? Se këtë ata duqa të ti shpërthej mërë duqi njëherë. Oro, e di që jem detyrë, po më shumë qatë glok ti që pa i bodoles në njëherë. Glok të, më shumë qatë glok. Ajtë se vjetë të nëherë të shpia të kalzajon e ty. Rol, shumë a glokën, shumë a glokën. Kështo që shdu, edhe... Qëfar është apendisit jakut? Ja, jas dhja. Ti? Apenjas. Që po është zotën, paska e se paske më di që shë apaton. Të mësë. Sa dhime. Shumë një minut në jetë. Profesorit, që kështë posë më në të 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 Shon, këta o prof? Bukur? Ka shda? Din që i ka kujnë e tërë, gjitha në kibob? Qa me kënë vene? Në qarë. Në qarë. Kur të fri, që vazhda qepe? Nuk di pasha në jene, nuk di.